Kjo ishte John Legend e dëgjuat me Tonight në kohën që ishte beqar dhe bënte këngë me Ludacris, i cili ka se ka qenë ky beqar, domethënë një moment jetës vet. Yes. Oh. Se mua më duket sikur ka tërë jetën i martuar me atë, sikur kanë lindur bashkë. Po sepse ajo kushni. Me atë gocën. Si Krisi, Krisi, Krisi Tiga. Pse duhet ta di? Se e di gjithë bota. Po unë jam interesuar për Johnin, çfarë duhet Krisi? Domethënë ti mendon që kush është i interesuar në vetë parë për atë, nuk ja njeh ato tjetër? Absolutisht fare, i bën blok. Ja, jo vetëm që ja di, po ja di kë shoqe ka, çfarë frekuenton, çfarë thot ajo për atë. Nuk kam gjithë respektin ajo shajë antipatike se ka njerëz që pëlqejnë, për shembull, doni ta dini që mua kjo m'pëlqen. Ju kam ftuar në emision. E di pse. Si mendoni për Krisin? A di pse m'pëlqen Krisi Tigan se gatuan shumë mirë. Ka një libër gatimi m'pëlqen, realisht. E unë ndjek se nga që gatuan këto kuzhinë vet aziatike. Është tipike këtyre njerëzve që s'bëjnë asgjë. M'pëlqen. Po më. Që s'kanë asnjë talent. Model. Shpikin një talent. Model. Po ç'modeli gatuan? Modeli është Orela Marashi. Se po e shihni që pa. Dëgjoti Ornella jo Marashi. Më mori njëra tha diet. Pse ma ke nxjerrë emrin në emision i thash, jo mi ke ngatruar emrin. Ne ndjejmë emrat vetëm të personave më të mirë që ekzistojnë. Okej. Okay. Dëgjoj, ky lajmi 12 vjeçari mbali nuk bën. Kalojm pak tek kjo se ishte shumë interesante Ori me këtë zonjën e cila kishte arritur të vithë. Për mollën. Një moll në avion. Jo, e shkreta nuk e ka vjedhur mollën. Ai se i ai domethënë një zonjë thjesht ka marrë mollën gjatë një udhëtimi, nga ushimi që në avion përgjithsisht serviret nga stewardesat. Do të thënë që ti ha përveç sa ha $500 gjatë. Po, kjo bjonde ishte, kështu që mund të ishte një edh e re. Precedenti është. E deklaroni në SBA se ta të marrin vizën një herë, pastaj deri në SBA do gan. Kako? Pse në Rom për shembull stypsin? Jo. Diçka për të deklaruar një mall. Po lëngjet, kryesisht. Manxhalo. Lëngjet. Emigranta. Jepit. Ka njerëz që t'japim tani, ka njerëz të cilët jo si ne jetojnë në tokë, por jetojnë në ujë dhe kjo mund të jetë një prej ëndrave që shumë prej njerëz. Jo. Nomad. Ata jetojnë në Brigjet e Borneos, dotet pranë Malajzisë dhe mund të jetë ëndra e shumë njerëzve të cilët detin dhe ujin mbi gjitha e kanë shumë pasion dhe vdesin mezi presin për shumë të vi sezoni veror për të qëndruar në kontakt me ujin gjithkohës. Ata i kanë ndërprerë gjitha lidhjet me tokën duke preferuar oqeanin e hapur. Në vend që të mësojnë matematik apo lënë tjera në shkollë, fëmijët që quhen bajau marrin rrjetet në duar, hipin në barka, mësojnë si të kapin peshq, do oktapod, jetojnë në disa anije të punuara në mënyrë artizanale, në cilat kanë vendosur aty enet e gatimit, llambat e vajgurit, ushqimin, ujin, madje aty rrisin edhe bimët të cilat ju duhen. Thuhet se këta njerëz kalojnë shumë kohë në oqean dhe shikimi ju është përshtatur për të parë më mirë nën ujë sesa jashtë tij. Shikoni sa interesante është. Janë zhytës shumë të mirë sepse u duhet praktikojnë për të kapur gjallësa deri në fund të detit. Gjithashtu nuk i zë deti si njerëzit normal, si një pjesë të mirë prej nesh, por i zë toka kur zbresim ndonjë ishull, si më thënë. Më zuri tani që s'po lëviz fare. Tribut bajau nuk kanë shtetësi, ata kanë zgjedhur që të jetojnë në oqean, pasi vetëm aty janë të lirë të bëjnë jetën e thjeshtë që duan, por kanë edhe vështirësi që lidhen me moshën, pasi shumë e vështirë që të kalosh të gjithë jetën në ujë. Ama shumë interesant për të njohur për gjithë ata që nuk e kishin idenë që ekzistojnë edhe njerëz të tillë në këtë planet. Tani ata nuk janë bajau, por janë notar kampion. Notar kampion, cilët edhe pse jetojnë jashtë Shqipërisë, i duhet Shqipëria në një sens. Që të marrin kupën. Përveç se të marrin kupën, që të marrin federimin, dhe ti e di sa i rëndësishëm është federimi kur natyrisht ne kemi gjithë pishinat më të mira të botës, se si kemi. Pra Michael Phelpsa nuk prodhojmë dot, por që ja dy pishina i kemi sa por federimi, sa për të stërvit. Federimi i Shqipërisë jep mundësi të ikin në Olimpiad dhe të shohin përmtej se stërvitja nuk e bëjnë fare te pishina tona e bëjnë jashtë. Ne do t'ju ja prezantojmë vetëm pas pak. Janë kampionët e Shqipërisë në fuqi, por rrjedhimisht me aspirata për të bërë një karrierë jashtë. Kanë emra shumë interesant. Nicole de France, po i njohin vetëm pas pak në studio. Okej, okay, qëndroni me ne tani, dëgjoni Armin van Buuren me Gary Boy, I Need You. Me një Pellegrin edhe me një Phelps do të flasim vetëm pas pak, po Isli, se edhe me Instagram, hapi Instagramin, bëri sefte, tregoj se si u zhyt oro në javën e kaluar, par dy javësh në... Me një mot jo, relativisht në dërmi, ka qenë. Dërmi, sa ishte temperatura ujit, me qenë fjalë? Jashtëzakonisht... Tipit. Mua më duk minus, po mund të ketë qenë, se di...
Ti nuk isha nga këto që u futet dhe pastaj befas desh ngriu zemra për një jo, po bën mirë për qarkullimin e gjakut, është një lloj terapie. Këtë letë na e thon Franci. Mes po flas më. Pa, bash me Nikolin. Ju prezantojmë me Nikol Merizaj, e cila është kampione e Shqipërisë, po ashtu Franc Aleksi, kampioni i Shqipërisë mirëmëngjes të dyve. Për kampionët duart rrotiri janë sulja. Dhe kampionët i kemi ndarë, si cilin kampionin e vet. Pasi thon, a keni parë notare më të bukur se Nikol? Jo, me thën drejtën ja. Po të mos ma thuaj këtë. Jo, më se mua mos ta them, aty nuk i the. Kështu që tani ori kthehem mbrapa, komplimentoj të ti. Në fakt, me thënë të drejtën, unë dy notar më të bukur se këta të dy nuk isha parë. Edhe këtë ja thashë para se të nisim dhe mora një përgjigje. Imja. Po mirë se erdhët. Dgjoj, si era pa një studio televizive prej kohësh, sa u bë? Jo. Në fakt u bën rreth 6 muaj po. E, pra. Pa, pa, pa. Si vishni deri nga fillimi? Ai më parë një herë tjetër, më duket. Në Instagram. Në Instagram. Pa, bëni like njëri tjetër. Ne kemi parë tjetër. Dgjoj, me qira fjala. Tani kam përshtypjen që në një moshë ku jeni ju edhe keni gjithë ambicjet për t'ia dalë, gjithmonë Shqipëria në një sens pavarësisht se Johana ka ardhur nga Selanik. Nikol, mfal. Johana ishte irlandeze. Shef Johana, në angjeli filmit e Johana. Nikola vjen nga Selaniku. Mhm. Nga Shqipëria. Do më thënë ti rri këtu. Dhe ka një formë për të marrë pjesë në kampionatin ton, ama objektivi është për të shkuar në lojrat mesdhetare. Apo jo? Dhe ju do të përfaqësoni të dy Shqipërinë atje. Po ndërkohë ka një diferencë, nëse ti stërvitesh jashtë dhe ti stërvitesh në Shqipëri. Mund të më duket sikur okej, okay, mund të ketë diferenca të vogla, mund të ketë gjëra të mira për të men jashtë, nëse stërvitesh ke benefite kështu, por që prapë se prapë në vishin stërvitesh. Mirë, Franc, si e ndjen ti veten? Do me thënë, ndjen që jenë maksimumin e potencialit tënd për dhënë më të mirën. Do me thënë, nuk kendo një pishman që thuash në fund të gares që nëse do të kishte qenë situata kështu ose do të kisha patur edhe këtë, ndoshta do të kisha performuar më mirë dhe pse jo kupën e mesdheut i bie? Kupën e mesdheut. Kjo dhe ishte shumë ideale në fakt. Por që për gjërat që nuk i kemi, mund të flas. Për shembull, mungesa e pishinave 50-çe në dimër është një nga faktorët që mungojnë këtu në Shqipëri. Sa i kemi ne zakonisht pishinave? 25 që janë edhe në Tiranë, po. Ti janë quajmë këto gjysmë olimpike. Po. Mund ta quash dash ose mund ta quash pishina e shkurtër e natit. E gjata që janë të hapura kryesisht apo? Në dimër, jo, ne kemi të mbyllura vetëm. Okej. Okay. Kemë edhe të hapura, por që janë vetëm funksionale në verë. Mund të jemi shumë afër me njëri tjetrin? Si shtete, po flas, po fizikisht. Po, por prap ka shumë diferencë. Duke thuar që nga pishinat, që nga mënyra e stërvitjes, që nga ambientimi me grupin, shumë gjëra. Nuk është vetëm pishina që e bën një notar. Janë shumë gjëra tjera. Grupi, pavarësisht unë me Francën sigurisht jam shok sepse kam shkuar në shumë kampionate të ndryshme. A, në 5 e gjysmë të mëngjesit jeni në pishinë. Ti qen ke dorë ajo mi gjithë. Jo, nuk është janë në 5 e gjysmë të mëngjesit në pishinë, po nga që unë kam pak shtëpinë larg me pishinën, më duhet që ti një orë të shkosh deri atje. Shkoj deri atje, në 7 e gjysmë filloi. Je vetëm 19 vjeç, nëse ti nuk dedikohesh tani kur do të dedikohesh në një sens po. Po ne 19 vjeç dedikoheshim punëve tona. Po vetëm shkollë shkoni, bëni studioni, e kaq. Vetëm motor, fol vetëm. Ai dhe mori, ju as talent nuk rezulton që të keni, kështu që mos mbëni kot. Punoni me motor kishën. Ai dhe. Ai, ama ai se po vi, po më të puno. Po nuk. Ka lezeta 19 vjeç. Çuna me gocat një lloj pune përveç pasionit, po e keni si lloj pune në sensin është profesioni juaj për momentin, se. Për momentin. Për momentin sigurisht se nuk. Tash ti dedikohesh gjithë ditën. Normali që është, ne unë për veten time flas që unë bëj stërvitje edhe dy herë në ditë, kështu që e gjithë dita me ikën duke, si ti them, i bëjmë yzmetin. Okej. Okay. Papa. Jo, kur thot me plan individual do thot që ka një pedagog mirë përcaktuar që i rrit e koka. Po ti me plan individual dhe ti, ha? Apo plan grupi? Apo ti plan grupi? Plan grupi pak a shumë, po mund ta quajmë edhe individual pasi në mëngjes stërvitem dhe unë, edhe okay. Jo shumë notar të ekipit tim stërvitën në atorë. Ikaj, po pse është kaq i rëndësishëm noti i mëngjesit? Pra, pse jo, pse detyrimisht mëngjesi dhe jo një moment tjetër i ditës, fjala vjen. Po nuk është puna vetëm e mëngjesit, po nga që ja, na shpjegoti se nëse kuptojmë. Një notar nuk mund të notoj vetëm 6 cikle stërvitjesh, domethënë 7 ditë javësh të notoj vetëm 6 herë, se në të delën bëjmë pushim. I duhet më shumë. Se aq, më shumë metra se aq, më shumë stërvitje se aq, sepse që të mbaj një rezultat të mirë, duhet patjetër që të stërvitem më shumë. Ti ke
detin Selanik. Po aq ne kemi detin Durrës, dhe jo vetëm, kudo, në gjithë kudo të shkosh, shko zbritin Vlorë etj etj. Nuk është e njëjta gjë si të notosh dhe të bësh stërvitje në pishinë dhe po aq në det hapur. Kam përshtypjen që janë dy dinamika të tjera të stërvitje. Tani trajnerët tuaj, pa krip, besoj. Trajnerët tuaj, po përveç kësaj, se di që ka forma stërvitje. Trajnerët tuaj ju hedhin vetëm det apo ju lënë vetëm pishinë? Tani trajneri im jo nuk e bën këtë. Edhe në Shqipëri nuk frekuentohet fare sporti në det, okay. Sepse është, më thën, quhet open water në anglisht, edhe frekuentohet shumë nga shtetet e tjera. Le të themi është sport tjetër ky i detit. Po, mund, më thën, ka të bëjë me notin, notohet vetëm një stil, stili lir, edhe zakonisht notohen distancat e gjata nga 3 km deri 25 km, ku në pishinë maksimumi është 1.5 km, më 1.5. Po, un kam shok që notojnë në det. Po, përkatësisht është ka shkuar në kampionat botror, ka qenë me mua në Budapest në vitin e kaluar. Ka notuar distancën 10 km. Bravo. Po mirë, me dietën ushqimore si ja bëni? Se normalisht ju duhet keni dhe një dietë shumë të mirë me proteina, besoj shumë, me kalori shumë. Se rrotullohet ushqyesi dhe na thosh pastaj më duket. Pastaj. Pastaj se na ra gongun, ka publicitet, rikthehemi vetëm pas pak e kur të rikthehemi, flasim për çfarë han. Yeah, I know there's words in between us. I just can't seem to forget the way we were. Cause your feet on the ground, but I can't come down. Say you're out of time, but in my mind, we're taking off like cosmonauts, like cosmonauts. We're taking off like cosmonauts, like cosmonauts. I know your light is a way back here in my mind. We're taking off like cosmonauts, ooh. But nothing excites me the way we collided. Now we're out of time, but in my mind, we're taking off like cosmonauts, we're taking off like cosmonauts, I know your light is a way back here in my mind, we're taking off like cosmonauts, are you lying awake on the end of your day, just staring at the moon, as I'm drifting away on the time, on the space, losing the earth and you, taking off like cosmonauts, like cosmonauts. We're taking off, we're taking off like cosmonauts, like cosmonauts. I know your light is a way back here in my mind. We're taking off, like cosmonauts, like cosmonauts. Ooh. Po dëgjuat se na lën me astronauts, ne na pëlqen kjo këngë edhe cosmonauts, cosmonauts, se thash astronaut. Aty aty afër, një cosmonaut që bëhet astronaut. Dëgjoni. Jemi me dy notarë, të cilët nuk janë gatrojmë dot profesionin, pra Nicole edhe Franc, i cilët do të përfaqësojnë Shqipërinë në lojrat mesdhetare. Ama kanë kaq gjëra për treguar në raport me gjërat që edhe eksperiencën që kanë kaluar. Do të thënë, mendoni pak, Nicola ka shkuar në Olimpiad, pra është notarë olimpiste, ka pa Michael Phelpsin me sy, ka pa Usain Boltin me sy. Një në Olimpiad, ke ishë në kampionat? Në Olimpiad. Në Olimpiad? Pa, pa. Të? Të Rios, Rio de Janeiro. A ti e ke parë të? Po aty për hegat. Dhe jo vetëm atje. Po ku ti? Unë nuk e shoqëroja, kupton, edhe dua ta di se ata nuk ishin çat reklamës. Se ne i bëm me zbërthyer. Dhe ne ti do fitosh. Si ishin nga afër? Si ishin kur ti shef një idullin të nga afër si është? Po mirë,
nuk është ato janë shumë të thjeshtë, e kupton, nuk është se duhet ndonjë gjë shumë e madhe, si ne stërvitje, bën stërvitje, madje kam qenë në një kursim me to, nuk është se kam. Nuk është kurrë Michael Phelps, si ti thoshe Michael. Si ke qenë në një kursim, keni notuar, notuar. Kemi notuar njësoj, edhe me Ryan Lochte. Okej. Njësoj. Në një kursim pa diferencë asnjë. Super. Po pran. Super. Cross power. Ik mos jo, shkote Franci jot atje. Shkote Franci jot. Hajde. Po ti me kë ke qen kursi Franci? Me mua. Përveç që qen me Maj. Me Nikolën po, patjetër. Okej, po tjetër? Edhe nga këta VIP-at e notit, me kë ke qen? Me Michael Phelps nuk më ka rënë që tjem, po kam qen me Ryan Lochte në kampionate botërore me. A ma ndodoje shumë që ta takoje dhe ata? Ja, kam takuar. E ke takuar? Kam bërë dhe foto bile. Super. Po nuk ju komplekson fakti që, si më thënë, ata janë yje dhe botës në një sens, edhe... Po, komplekson, pa tjetër. Komplekson? Po tisha, le them, niveli atit, mund tisha dhe pak arrogant, po unë s'jam niveli atit. Edhe kështu që jemi kom... Nuk e justifikon do të arogancën e jo. Po ti Federica Pellegrinin, apo... Jo, nuk do isha gjithës. Kjo është mbi ata, është më bukur se ata, i ka sut më të bukur se ata dhe ka shanse ende apo jo? Shiko. Tu te terrem, po më motivon. Jo shumë mirë, super. Dëgjoj, a paguhet për atë punë? Po mirë. Paguhet. Ti mos paguaj me motivut ftuar. Ja biti ky. Hajde ni këtu. Ti motivo. Po kjo ja vlen të dy, sinqerisht të dy jeni fantastik. Tani, duke qenë se jemi tek dohet në zgjetar. Një motivim. Kam përshtypjen që ka një pritshmëri nga të dy, duke njohur edhe notarët e tjerë cilët marrin pjesë në lojrat mesdhetare, kujt i trëmbeni? Pra, duke keni studiuar ata, e dini çfarë ju pret atje dhe dini prafërsisht se ku shkoni me përgatitjet, deri ku mund të mbrini pse jo. Po, kemi un pak a shumë i njoh. Flas për pjesën e vajzave normale. Ka notar të mirë, megjithëse të kemi edhe 2 muaj përgatitje. Akoma s'ka mbaruar fazën. Ka emër që ja ndjen rrezikun, domethënë mendon që ajo është notarja që mund të të rezikoj medalje. Ta shi nuk mund të them e emër, se për shumë ajo notarja mund mos tjetë në formën e saj më të mirë, kështu që nuk mund të... Që duhet i shosh gjithë rrethanat. Po. Po për dietë? Po tani ne për këtë po diskutonim dhe për parë se të vinim këtu. Edhe shtetet që janë lojrat mesdhetare janë, okej, okay, kanë notarë të mirë, cilësorë, po që nuk janë notarët e nivelit botërore, temi që si që ka Amerika ose shtetet më të fuqishme në Europë. Për shumë arsye. Jo, dhe ti do na e thuash. Pra, po, më them Francën në fillim. Ej. Mi qemi të çuna dhe jemi këtu. Jeni gentile. Okay, shumë gentil. Ç'a ham neve Francë? Tani, dieta duhet të jetë sa më e shëndetshme. Duhet un personalisht mundohem që të ha sa më shpesh dhe nga pak. Kjo bën që kështu të thashdon, po përfundova duke ngrënë 3 vakte në një vakt. Domethënë vaktet e shpeshta të tipit 5 vakte ti hap 5 herë në ditë për shkak. Edhe 6 në një herë. Edhe 6. Po. Dhe ka gjithmonë proteina në dietën tënde? Patjetër. Patjetër është gjëja kryesore që ndihmon për rritjen e muskujve. Super. Normalisht energjia. Nikol, ti nuk e gocë picash apo kur të hahet punë më e fortë? Po. Jo, kjo është gocë picash. Oh, super. Ato, në ndryshim nga dieta e Francit, e cila është krejt tjetër gjë. Shikom, me vërtet lodhem shumë, edhe kur lodhem shumë nuk, do me thënë, duaj shumë. Nuk të shohin sy të fare. Me të mushim edhe... Këtë kokën të frigoriferi. Ose në supermarket. E jo, me vërtet edhe unë si Franci mundohem që të hanga pak edhe me vërtet me cilësin. Okej. Okay. Pa, pa. Jo, sinqerisht. Pak për kulloren dhe pizzat edhe krepat duat janë cilësore. Michael Phelpsi si i kishte e dietë nojno? Martin Phelpsi, brokoli. Jo, jo. Se unë më pita. Vetëm gjesi. La kërkosh në internet. Pa tjetër, pa tjetër. Dietën e Michael Phelpsit. E di pse po bëjmë shaka me orën, sepse ne kemi nëzirë dietën e Michael Phelpsit. Edhe nuk ju pyesim kot. Dieta e Michael Phelpsit është... Në mëngjes, edhe para dite, një tas me qerali dhe frutat të thate, një omlet e madhe me proshut dhe djath, frutat të freskta dhe kafe, në drek, një sanduish të mbushur me mishviqi dhe në klapa, saktësohet. Kjo edhe për të kënaqur sponsorin e ti Asokoe. Pas dite në darkë, dy pjata plot me drithra integrale, mish të kuq dhe perime të freskta. Po, sultjar si Elvana Gjada, ja. Ja, halvasi. I qik përgjës, zero. Qofte, këdaja.
Si u duket kjo dieta? Do e hanit me dëshirë apo jo? Se nuk më duket një dietë që është vuan shumë nga kjo dietë. E përmbajtur. Të thash edhe më parë që për rreth lovët ai nuk ka problem fare atë. Do me thënë kjo është minimumi. Normale, ai mund të bëjë 3 stërvitje në ditë. 3 stërvitje në ditë, 3 sesion. Do me thënë një tas me qereali do duhet të zëvendësoj me një kofsh viçi, ë, që të bëj 20 kilometra në ditë ose më shumë. Tani do t'ju do kapim një aspekt për te se i mbyllën pothuajse gjitha tipit të ushqimin, rutinën e tjerë e tjerë. Klasim pak për ndershmërinë këtë zanat. Për para ca ditësh, ose kur u dha ceremonia që me Oscar, një prej filmave dokumentar që mori Oscar, kishte të bënte me dopingun sport dhe ishte një prej filmave më të vlerësuar. Një gazetar vendosi që ta heton të gjithë të histori, duke treguar se si dopoheshin për olimpiada sportistët dhe mori Lance Armstrongun si rast studimor derisa kuptoi që nuk ishte vetëm se më thonë ciklizmi, po ishte gjithë zinxhiri i sporteve. Situata ishte pak më e komplikuar. Gjithë zinxhiri i sporteve. Ju keni parë se jeni 19 vjeç, nuk jeni të vegjël, ju keni parë se si po digjen sportist. Peshngritës të cilët shkojnë dhe befas dalin të dopuar, ne ngrejmë flamurin në një sens, bëhemi krenar dhe pastaj befas prap zhgënjehemi në gjithë të histori. Çka kujdesi personal po bëni, që nga vitaminat deri tek marrja e suplementeve që kur shkoni lojrat me zetare, mos t'u dali emri me pullë të kuqe. E para, kjo është edhe pak kujdesia e shtetit. Jepi, fol, hapu. Normali që para kam një kampionatit në sportistit duhet t'i bëhet analiza antidoping. E para kjo. E dyta pasaj është pakujdesia e sportistit nga trajneri. Sepse ajo substancë nuk besoj që çdo njeri mund ta marrë, unë për vetën time nuk e marr. Nuk e di si është, nuk e kam parë. Pse? Sepse nuk dua ta djeg këtë punë që kam bërë kaq shumë vite ta djeg për një sakrificë. Për një gjë të vogël. Ai sa dini, ndodh gjithmonë sportistëve në periudhën e fundit të karrierës që duhet të japin një boost pra një shtytje emrit akoma. Unë kam dëgjuar raste të tilla që ka qenë sportista shumë të mirë, edhe në fund karrierës vetë, edhe në not. Okay. Edhe në fund karrierës vetë thjesht kanë menduar që okay, kjo është gara ime e fundit, pse mos ta provoj. Edhe ta mbyll mender me idenë që ndoshta nuk kapem. Mender ta mbyll. Po jo, ai dhe mund të kapet, por që si intereson më sepse nuk do notoj më, le të themi, ose nuk do bëj më sport. S'kam asgjë për të thënë. I vetmi problem këtu është sepse gjitha ato substancat ndaluara, ato janë ndaluara për shkak sepse mund të lën pasoja në të ardhmen. Dhe një substancë që të ndaluar duhet të përmbushë dy kushte. Një që të shkaktoj probleme me shëndetin, edhe dyta që të tërrisë performancën. Nëse i mbush të dyja, atëherë është substancë ndaluar. Dhe si a bëni ju me gjithë suplementet që i keni krejt nevojshme, po që i kontrolloni se mos ndoshta kanë të ndikimin tek të dyja. Një të shëndetit, dy të performanca. Jo, gjithçka merret me anë të ushqimit. Pra ushqimi nuk të ofron gjitha vitaminat që trupi ka nevojë. Edim, kur flas për suplementet, e heqim ushqim mbaroj këtu. Po kur ju sugjeroj një gjë, është një trajneri jot thot merre. Si a bën ti? Merre, lexon, studion apo është një bindur s'ka ç'bën? Është një miskonceptim këtu në Shqipëri për sa kam parë unë, nga komuniteti për suplementet, sepse shumica kanë mendime të shkuara dhe basë në të shkuarën ato konsideroheshin si diçka tabu për të përdorë, basë i quonin edhe doping, por ato janë kryesore tani, më thënë, me sa diun, me sa kam studiuar, me sa kam uftuar unë, sepse për të gjithë individët, se unë di që pothuajse çdo individ merr vitamina e ekstra, merr suplemente ekstra se ka nevojë për mbushur nevojat e organizmit. Një sportist që të jetë në një nivel shumë të lartë duhet bëj shumë stërvitje. Edhe që të bëj shumë stërvitje, jo ai ushqim nuk mjafton për ta përballuar. Dhe suplementit ose vitaminat ndihmon ty që ti të arrish ta përballosh stërvitjen edhe të ndihesh i shëndetshëm për atë stërvitje që bën. Dhe qëllimi i suplementeve dhe vitaminave është që të mbajë të shëndetshëm për stërvitjen dhe jo të biesh, të lodhesh, le të themi, në një është që të ta bësh stërvitjen sa më të arrish maksimumin tënd, të arrish 100% tënd. Ndërkohë se normalisht vajzën e kemi në Selanik, ndërkohë ti kishe plane për në Amerikë. Më lartë se Selanikun. Dhe do të qëndrosh andej. Tani jam duke aplikuar për universitet.
për në Amerikë dhe atje dua që të vazhdoj shkollën. Edhe do vazhdosh dhe notën apo? Gjithashtu të përfaqësoj edhe shkollën me notën. Dhe ne të urojmë më të mirën sepse okay, në një sens na vjen keq që s'do jesh tu, po kur mendon që një universitet në Amerikë ty do të ofrojë më shumë mundësi se ky vend të ofron, ik vëlla. Faleminderit po ashtu që erdhën në program. Faleminderit. Edhe shumë suksese të dyve për performancën që do të bëni në lojrat mesdhetare. Shpresojmë na vini me medalje sërish në studio. Edhe me rezultate. Shumë faleminderit. Suksese sa më shumë. Nikol, faleminderit që erdhe. Faleminderit shumë juve. Okej, okay, Nikol, Nikol Merizaj dhe Franc Aleksin i kishim në program, ndërkohë ne kemi ardhur në fund programit për ditën e sotme. Ne pas një medalje, pas një grad, pa absolutisht asgjë. A na kishim dy të rinj model. A e di çfarë? Model. Edhe në fund morëm, edhe sa e di unë sa të dedi ku më geni qeni. Ori në fakt më mjef prej korsh, të s'po them gjë. Pa. Ka publicitet, qa publicitet ka, ne do të qihemi nesër. Po e në lërë të ma bet. Do të qihemi nesër kemi ardhur në fund. Me ori me istin në orën 7. Qihemi nesër, ka lëfshim mirën.